Sot është rrova masa e shëgrimit, besimi e masë shëgrimit, për personin në nëtim në arbër këtë. Rrova, rrova masa e shëgrimit, arbër shëgrimit. Qëtë isha akuza? Nga të parë, në emër të familjarëve të arbër dhe të arbër, shprejmë gëzdi dhe të të sinqerta për familjen e viktimës për e familjarët e saj, për të ndjerit e ajet dhuga. Ju që në duhet me këtë sanë, si e në kanë mërëjtës? Në tona, si shka ndodhë një gjarja, ka qënë një gjarja momentari. Së rezultati i debati për momentit, ka ndodhë dhe një gjarja me voshën në cilë një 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 një. Sander, që dishë qëndrimi arbrit në sanë, së shi? Qa ta dhe? Shpreu pëndes dhe shpreu ngushtimet më të sinqerta për familjen e viktimës. Cila ishte akuza e formuluar nga prokurorët? Akuza është një të faqë në dëshimit, është vrasje dhe mbajtja në të thotë. Faleminderit.